Jo sa të se zhvillim nesër mbrëma s'janë, se atë u kam thënë për nesër mbrëma. Po, veshën të darkë sonë është ma e rëndësishme nesër mbrëma, ju garantoj me gjithë zemër. Po filloj ke Paç jetë e shëndet. E të falenderoj shumë. Kemi Kemi jetë me Allah që në. Jetë me vëllai të bashkë 158 vjeç. Sa thati 59 apo 58? 70. 79. 70 banja. 160 po bën. Mësime gjithmonë. 100 vjeç po bën. Atë Gëzuar, shnash. Punime, shnet, jetë, Sa bën tani? Gëzuar. E herë si gjithë ta kesh shnash dhe se ti në aeroport. Kam bërë kërsh kur jam ul. Me jetu e sa Ishte kam. shtrem sëndilet, girë, shok, ishte fut kam ke komshia. Ke pak shumë. Ti si ke shumë mirë këta. Këto dy kanë dalë me për straight edge sot mirë, se kanë mbetë e kanë lënë gjatë. Për straight edge kanë mbetë. Sa kishin E kilë? kena lënë për se vëvë, por me ma tha njerë të shko. Ka erdhi ka pres. Kanë kujtuar se është arosh. Si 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 keni se kanë bërë aksident sot mirë. Amo. Sa shkojmë hekën kjo punë është gjë e madhe. Po. Si të gjini? Zuar. Edhe ishin tjera inshallah. Zuar. Inshallah të dalim flokët. Trujt zuari familjarisht. Ja e vogël zë gjë.